Zonja dhe zotrinj, kemi mbritur të surpriza e programit, vepra e parë gjithmonë më kuriozja, ajo që me të vërtetë meriton një show, që unë dhe Genci tashmë do të prezantojmë për ju. Faleminderit. Bëhet fjalë për këtë vepër të autorit Jakub Kerraj, një emër i ri në program, një emër i lakuar, ashtu sikur se Genci tha që në fillimet e programit që ne kemi dashur që të kemi prezent autorët më të rëndësishëm shqiptar. Bëhet fjalë për portretin e Saldatorit, zonja dhe zotrinj, me përmasa 41.73 cm e vitit 1983 si punë. Kjo është e teknikës vaj, Genc? Po, vaj. Po, oke, është e teknikës vaj në Kanavac, edhe çmimi është bërë tashmë i ditur në përmjet grafikës, është 4.000 euro. Kjo është një vepër që ne e kemi marrë nga koleksioni privat. Një ndër veprat më të mira, e se me plot gojë, që ne kemi patur në historinë e këtyre 15 emisioneve ArtCan. E dim që piktori Kerraj i përket një prej piktorve më të rëndësishëm të artit shqiptar, kryesisht të portretit, dhe ne jo më kot zgjodhëm që ta përfaqësojmë nëpërmjet një portreti, se sigurisht mund kishim zgjedhur edhe një peizazh apo diçka tjetër, por portreti është ai që identifikon më së miri. Dhe ne kemi thënë që ne zgjedhim ato vepra të atyre artistëve që i përfaqësojnë më mirë ata. Sa i përket artistit Jakub Kerraj, pasi kreu liceun artistik Jordan Misja, në drejtimin e piktorit Abdurahim Buza, të cilin ne kemi patur në program, a i më pas shkoj për të studuar në Shën Peterburg, në Institutin e Skulpturës dhe të Arkitekturës Rije Pin. Madje më kujtohet edhe një imazh i Vilson Kilicës i Shën Peterburgu, dhe në fakt a i vet ishte Rije Pin, kishte pikturuar Institutin Rije Pin, po... Genc, faleminderit për plotësimin, kanë qënë në një kurs, pra, ku kanë studuar edhe Guri Madhi, Jakub Kerraj, dhe në skulptur më pas kanë studuar Thanas Papa, Kristaj Qërama e Shabana Dëri. Pra, me një talent të jashtëzakonshëm, madje në zyrën e dekanit të institutit, thuaj që kishte dy nudo me përmasat konsiderueshme dhe në një meter të pikturuara nga Jakub Kerraj. Interesante kjo histori. Pasi djetje... Akademia sovjetike asaj kohë që ishte në Leningrad, sot Shën Peterburg, që mbante emrin e piktorit madh rus Rije Pin, ishte orientuar dhe njëkohësisht drejt figurës njerëzore dhe nudove, dhe ishte, domthonë, kur kam parë nudot e studentëve të asaj periudhe, midis cilëve kemi dhe një pjesë të emrave që sapo i lakove, të gjithë kur i shef nudot e tyre janë domethënë shumë të ndjera mbrapa parë, po edhe mjeshtërisht, bëra mjeshtërisht në nivelet e virtuozitetit. Dhe një prej tyre, pa diskutim, kur del një punë dhe vendoset në zyrën e dekanit, dje që do tjetë për te virtuozitet. Në këta rast, është totalisht merit e talentit të... Jesë zakonë shumë të Kerraj, i cili dalohet po ashtu për ndjeshmërinë, kolorin dhe psikologjinë e veçantë në tablotet e tij, sepse kemi thënë që gjëja më e rëndësishme në një portret është në fakt psikologjia që përcillet në përmjet tablos. Duat përmend autoportretin e ti, portret vajze, po ashtu ka pikturuar dhe portretin e Danish Jukniut, këto tre tablos shumë të rëndësishme lakohen kudo kur flitet për krimtarin e Kerrajt. Njëkohësisht, duat të përmend faktin që Kerraj sillte personazhe real, pra portretet e ti nuk kanë asnjë element fake. Për kundra, zë ata janë njerëzit real që ne njohim, takojmë në atë kohë, sigurisht, sepse duhet marë parasysh edhe kuadrat në cilin këta artist pikturoni, dhe mbase dhe ky portreti Saldatorit mund tjeti til, pra, mund tjeti një rast real dhe i vërtet. Me shumë të drejt, e nga të smove, doja gjithoja, është gjithje shumë interesante, që përshkruante, për mes penelit, portrete real. Pse? Sepse në atë kohë kishe filluar dhe frymëzimi i realizmit socialist, ku ndërtoj njeriu i ri, ku dhe mashkull dhe femra ishin paka shumë të ndërtuar me muskuj, paka shumë si fëmijët e titanëve më tepër, se sa si qenë njerëzor, dhe po të shovësh edhe të ky portret që ne do kalujem pas në analiz, është të jetë njerëzor, do më ka një busqeshje të letë, me zigomatikët që letëzohen, dhe një kozisht ka dhe një loj lodhje, lodhje njërzore, në mund që aje ka përshkruar me shumë delikates, po një kozisht edhe me mënyrës e si ka ndërtuar penelatat.
Këto janë pra zonja dhe zotrin personazhet e Jakub Keraj, personazhe real, të menduar, ashtu sikur se saldatori në fjalë dhe pa poza, ndërkohë dua të përmend po ashtu natyrshmërinë e qëndrimit të personazhit të pikturuar, koloritin virtuoz, ekspresivitetin po ashtu në tablon e Kerajt, edhe pse jo dhe në tablon në fjalë. 22 punime të tij ruan në fondin e Galerisë Kombëtare të Arteve, një veprim tari e gjerë dhe një koleksion po ashtu i madh që përfshirë 260 punime. Sigurisht një pjesë e tyre ruhen nëpër koleksione private në të gjithë vendet e botës dhe patjetër që koleksioni më i madh i përket familjarëve. Ju prekët një nga portretet më të bukura që janë në Galerinë e Arteve, që është portreti i piktorit Danish Jukniu. Të gjithë ne kur kemi qenë lice, kur shkojmë në shifën, ne jemi dashuruar për herë me atë vepër dhe më pas në 85 kur ka bërë ekspozitën e tij personale, ne u njohëm 360 gradë me aktivitetin e Jakub Kere dhe kuptuam që kishim të bënim me një artist kalibri, domethënë që ka lënë shumë për trashëgiminë e artit vizual në Shqipëri. Një gjë që undoja që ju e thatë që është ajo, mbledhja e Leshës, ajo është shumë interesante, po të shofësh etydi është kaq i lirshëm, domethënë ka funksionuar me një frym dhe fatkeqësisht sot originali, jo etydi, po më pas vepra e plotësuar është dukur, na vjen shumë keq, por që mendoj që të gjithë kemi humbur diçka përmes humbjes së saj vepre, por ajo që ka ofruar Jakub Keraj është gjenuiniteti, mënyra se si është përqasur ndaj jetës reale, mënyra se si e ka përshkruar. Domethënë ai është njohur shumë i mirë i pikturës bataliste, sepse ka qenë dhe vetë shkolla sovjetike atëherë që orientonte drejt saj, ku dinte ta ndërtonte shumë mirë kompozimin, po njëkohësisht është një zbërthyes jashtëzakonisht i aftë i portretit dhe mund të themi që është një ndër portretistët më të mirë që ka Shqipëria. Andaj edhe kjo vepër merrat komo tepër vlerë, pasi është pikërisht zhanri që ai ka humbtuar më shumë se çdo zhanër tjetër. Dhe tjetër aspekt është edhe koloriti, uniteti koloristik që ka ndërtuar duke e kaluar përmes filtrit të ngrohtë, ku ai fut edhe të kaltrat, kanë një ngrohtësi e cila transmeton dhe nuk vjellin, por që qëndrojnë brenda saj duke krijuar një lloj fjetjeje çdo ngjyrë në vendin e saj. Një saldator kështu i menduar, një saldator që ka këtë vështrimin kaq tërheqës me këto syt pak blu, pavarësisht se mbi zotërojnë ngjyrat e tokës në kompleksitetin e asaj çka piktori Keraj na sjell nëpërmjet këtij portreti, nga ana tjetër është kasketa e tij e pandashme pjesë e profesionit, pra një pikturë ashtu sikur se Genci e tha e çilt që na vjen nga jeta e përditshme njerëzore. Një kuriozitet që unë do doja ta theksoja në marrëdhënie me impaktin që Jakub Keraj ka pasur në artin vizual shqiptar, dhe nuk do këtë do doja ta theksoja, është fakti se ai u largua nga jeta në një moshë fare të re, 53-54 vjeçare, dhe piktori shumë i njohur, Vilson Kilica, mbasi shkon për të bërë respektin si çdo artist, sapo vjen bën një pikturë varrimin e Jakub Keraj, që është rast unik në historinë e artit vizual shqiptar, sepse deri atëherë asnjëri nuk ishte gëzuar që të pikturonte një varrim, dhe pikërisht është piktura që shohim aty. Tabloja që shohim këtu, po të shohësh. Imazhi që tashmë regjia ka bërë të ditur. E ka ndërtuar me metodën, domethënë me principin e Caravaggesk të chiaroscuros, ku ai e ndërton të gjithën përmes dritës dhe pastaj kemi një mori çadra se ka qenë dritë shtrisht me shi dhe kemi një ndërtim, po ta shohësh në kompozim, jashtëzakonisht, po dhe i dhimbshëm. Domthonë, për mendimin tim këtu, natyrisht kjo është vepër e mjeshtrit Kilica, por nuk do bëje mundur pa frymëzimin që vinte nga një piktor si Jakub Keraj, i cili ka dhënë shumë kumtim te këta artist. Tjetër element që do të theksoja është sepse edhe vetë Vilson Kilica ka përshtypjen, pavarësisht se nuk e kam pyetur, domthonë nuk kemi pasur mundësi ta pyesim, ka pasur një lloj frymëzimi nga pushkatimi i gojës, që do doja që t'i ofroj publikut tashmë. Nëse kemi dhe imazhin tjetër, pushkatimin e gojës, faleminderit. Po shohësh po një të orientim përmes dritës dhe hijes, sepse në një farë mënyrë edhe vet jeta e Jakub Keraj ishte në fund fare si një lloj pushkatimi, nuk është se domethënë për vlerat që ofronte duhet kishte një vlerësim shumë më të lartë, ndërkohë që u la në periferi, duhet të
Theksoj që është një nga themeluesit e Shkodrës. Ai krijoi në Shkodër edhe bashkë me Danish Shqipnin mbasi e kthyen në Tiranë, themeluan dhe liceun e Shkodrës, nga të cila kanë dalë shumë autor, shumë piktorë jashtëzakonisht aftë, të cilët kanë kontribuar shumë në artin vizual shqiptar. Ndaj të kjo do doja të jipi akoma dhe një mirënjohje më tej, pikërisht për brezin e artistëve që ata kontribuan pa asnjë lloj rezerve. Falenderoj Genca, dhe më qenë se jemi tek piktori Wilson Kilica, dua të citoj se çfarë ka thënë në fakt për Jakub Keraj, për një shok kursi, për një koleg, le të themi. Ai ka thënë që kishte një temperament të rrallë dhe lehtësia në përdorimin e arsenalit të mjeteve shpresëse e vendosi Jakubin në një model të spikatur si model i artistit shqiptar. Nga ana tjetër, Edi Hila ka thënë, nga natyra ishte i qetë, i përmbajtur, por brenda kishte një temperament të fuqishëm që patjetër ja jepte piktura. Salishi Jaku e ka cilësuar si talentin e madh të pikturës shqiptare, një mjeshtër i madh i portretit. Po ashtu si kurse ne e përmendëm, dërsa Zef Shoshi e ka cilësuar si mjeshtër të kontrastit dhe të ngjyrave, ku shuaj edhe për plasticitetin e figurave dhe atë që ne thamë që në fillim psikologjin e personajit, psikologjin e portretit. Tani që do unë të mbyllim këtë prezentim, kaq besoj që është frymëzues për të gjithë ne që prezantojmë një artist të nivelit Jakub Keraj. Kur e shohim, kemi vërtet, siç e tham, zbërthimin e një portreti të tërë të çiltër, sinqert, i cili na shef direkt përmes syve të tij të blu, por ndërkohësisht ai operon me vertikalet. Kur shohim vertikalet e ndërtesës që ai i thekson me shumë elegancë dhe çfarë bën? I përmbyt me siluetin e malit. Pra e katra, siç e merr të ngrohta, të ftohtat dhe se si operojnë me njëra tjetrën. Do doja të theksoja që kjo është një vepër tipike e Jakub Kerajt, pasi është vaj në fakt në karton. Në karton, pa. Gjë e cila i ka karakterizuar pothuajse të gjithë studentët që kanë marruar në Akademinë e Shën Peterburgut. Të gjithë kanë pasur për herë atë, domthonjë, një lloj ndjesie që të marrin kartonin e lyenin me atë izolantin dhe pastaj pikturojnë. Po, procesin e kanavatës. Ka qenë një lëndë më vete që quhet teknologji pikture, me cilën ata përgatisin me shumë kujdes, edhe madje edhe me të verdha veze, që të kishte një jetgjatësi sa më të madhe, dhe unë garantoj që kjo vepër do të ketë një jetgjatësi të paktën dy herë jetën time. Minimalisht dy herë jetën time. E po, kjo është, besoj më shumë se ka që, kjo është magjia artistit, pra që ai jeton gjithmonë dhe është prezent në përmjet trashëgimisë të tij, në përmjet krimtarisë, në përmjet asaj që ka na ka lënë, dhe kjo vepër do të ishte e lakmueshme, jam e bindur nga çdo koleksionist, nga të gjithë ju që po na ndiqni, vjen me çmimin 4000 euro fillestar, duhet të theksoj është ky çmim, sepse kjo vepër për hap, le të themi, është e para që hap ankandin e ditës së sotme në emisionin e 15 dhe do të qëndroj këtu derisa të presim ofertën më të lartë. Kjo është një vepër që është marrë nga familja, e theksoj edhe një herë. Do të thoja këtë që është disa pak kohë përpara se ndronte jetë. Është nga veprat e fundit të Jakub Kerrat, që është dhe momenti që ai është pjekur tërësisht, është po në moshën 50 vjeçare, është shumë i pjekur si artist, që është maksimumi që një artist mund të provojë. Mund t'i japi dhe ndryshon, sigurisht një artist dhe krimtaria e tij kur ai është student dhe kur ai ka krijuar një eksperiencë të gjatë jetësore. Mirë, përfundojmë këtu me prezantimin e Kerrat me portretin e Saldatorit. Do të vim tek vepra e dytë. Kemi plot 6 vepra të reja për t'ju sjellë ju 3 në pjesën e parë të programit të Ankandit dhe 3 në pjesën e galerisë, ku ne sillim vepra që synojmë të arrim tek blerësit e rinj dhe sigurisht që janë të një çmimi më të përballueshëm nga të gjithë ju, diversifikojmë në këtë mënyrë veprat.